lira kot. Afër është çfarë është? Po më shtelë më ranë në këtë vendosë të çollë. Po çollë vendosë të. O tullu. Hajde de. Çollë be. Nënë sa të kemë bërë rregull, nënë sa të s'ka më lëmo. Hajde de. O jam apo luaj mas po luaj. Po shoma do. Çita, çita. Vërtet ky po merr vesh. Çita, çita, çita. Çomo. Po kur më lçu ajo derisa të jem çita. Ç'a kë mirë ti prap Marni. Unë e kom dvogën, unë e moj që adush, kjo e ka gishtin e trash edhe që ka me lonë janë zemë. Ho, bekimi! Kuma! E nëzuni vitë! Shikate njitën me qiklit! Njita qikliste! Shihja njitës vilispicin, po përpjetu që ojshut! Që to valapilu se jasht ma vjedhen. Pa, ko është vjedhe, mëre, Vilispec në ditë sotit që krejt kanë bo kere, kujtë janin për Vilispec. Allah, krejt me kjo dhe. Duhet vala më mësu me bicikleta se ma mirë na qëtë. Ma mirë ta që ty mu afru të aparati që du me bone i kafe, mësë në ka zotu për jetë shëndetshme. Zdu vla mërë në shëndetshme, po du me dek për njëre, a bërë. A se të, bërë, a të të blinë, bërë në kafe. Tu bogati! Qysh mëre tu bogati ora 10 se pët mës? Ua? Jo, me ty ishte një shaka pa kripi. Se një me, u ka më botë e zjagati veç në bogati për me ndeshe futbol. Aj, para menu, më konë, gonë janë futbol. Me sfushore o fanzibje, shkona, si Qavi. Qavi. Qa ty tu, me bo me pos në eke, me bo me shtin gull, ty për 100 vjet gullis tim. Avni në bojna si mesi, lak, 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 teng, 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 e një vakela i veç kanë lik, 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 a këto, ty si pijulli, pijulli, a këtë, me këtë, kam, kam, a këtë feka, feka si Mourinho. Se e të prove pa. Fak, fak, e të prove. E një me, a të knoqi bicikleta? Knoqi, valla. Knoqi, valla, bicikleta të knoqi. Oshtë e mërtet, kom të guri të bënë. Këtë me arrat e thënë me gata. Shumë për të gërdhijim, diçka. Po të gërdhijim. Vic, unë e dyqysh adin nuk e kuptoj, pse nuk përdoni bicikleta, për shamu jo? Paj... Ska ku me marrë bicikletë, nit, ska mu në bicikletë, la. Une e kam. Ti me ha? Pa, une e kam në celofan të shpia, nuk e preku, nuk e qili, qashtu. E pse, nuk e përdorë? Pa, për mu ka jetë, bala. Shëti, ma mirë për shnetë është. Po dhe, shëti se, ma mirë për shnetë, pëse qa pa mungon mu, bali shnetë shëm jam. Po du me kupë me shnetë, ta, u, pau. Që, edhe me mungu, diqka e kam e këtë zavëncaj me tamëllë. Tu i vla laboratorit. Pse vla laboratorit, s'ka nevoj laboratorit për kur zhë bëllmi, që vla foj balenës që e të shë bëllë. Po kuj ka nevoj për. Po, ku ka biciklet që ta monë orhonin, o, ti thot treni se monë për mon bicikla. Quf, quf, quf. Qka orhoni, qka treni, qka? Orhoni. I mirë. Ma i mirë, ma i mirë. Shumë i hollë. Shumë i mirë. Manikin. Manikini. Manikini shumë shpirtin e mirë e ka. Shumë shpirtin e mirë. Veç me që tezën tam që kom jek bëllë. Tezën, koni me tezë, ja? Tu po gati dhe orhan qka ki? A ke harrua së të shkën në Gjermani? Zotë kom shkoj ka tezëja në Gjermani, a? Qupa, marra duhet mjardë, marra duhet mjardë. Mas pari prej babës duhet mjardë, marra. Po. Mura, i keni thonë ju që keni me qunë aeroport? Me qka me quni, tu në vesh në qofësha me bicikletën tonë. More, na imi, a i ka thonë ti ke thonë me qunë me kërë. Për sot i kom thonë, a? Po! Po më shkaj ka tezi, a? Kjo janë një spekojt, pa këtë që... Se po kesh, laborator? Se po kesh? Pa ti se di nuk e din që ka dhim të tezës. Ty kjo asorrojt nuk di e me lemo tezi, a? Taram, taram, je hup krejt. Kësh mëre hup, që e pas kanë shkru gazetat në isana? Hej, shëllia bicikletën kokës, ajo tja, si gjimenit e paske. Ujt? Veq, aj një që ka tha ti si me shkollë, veq aj një gjimeni, nuk e dini ku shë marre. Aj shkrimtari që nuk ka pas as buk me hongër që ka dik piverimi.
Jemi gjenë, mi gjenë. Mas mi gjeni, Sarant. E qa thashune? Mi gjeni. Po de? Po de, po. Po uuuu. Po ti spedishe. Po ti spedishe. Se haka po vakina i sen sa si më kononi këtu e spedia, po jo, na im ku pata me orti am peparës që mbrejti sohina. Cikleta. Po? E nitës është. Ha? Po, Nita u bo përëndimore! Rriti! Shihti! Jo, shihti, Saron, se atje në Gjermani. Kërejt, femna, të kam posko një biciklit. Shë, anë në Gjermani, se si u më konu në valla në Gjermani, u më konu në falisho që në Gjermani me bekimin, edhe asë një herë se kum pas një femën me biciklit. E ku? Leipzige. Leipzig. Ajo është nonën lindore. A ne që si vjetë ja kanë njësë? Shë, po bre, unë nonë e dy fmive. Unë e me hyrë të bicikletë. Aj, përmene nonat. Po. Nonat. Kërejt nonat atje me bicikletin në konsi edhe me fmit. Po. Si shota me ata shota të vogla, si shkojnë mropa. Edhe fmit me cikletat vogla. Po. Tri cikleta i kam pota, pali mropa. Po të... Sarandina? Po ty bashkë të kohi e vili spici. Bashkë të kohi e vili spici edhe me mgu muajt në angazhorë që blenja. Vec e qëtë një shalë të koqë këtu me pika pika të bardha qëfarë t'i dushë. Qa që dojnë? Po edhe e bon bjen fry ma... Production për ma bëjnë klipin. Eee, që mire ki! Mire ki ti! Jo bashkë ashtu aden, veç aje shalë dhe ti shumë kom si pak si maj gjatë aden, edhe që shi koqë me pika të bardha aden, sikur ato artistet në përfilma adin që bashkë ashtu e frivri, jo mëre sikur artiste, po unë artiste kokna, po debi që dhe bicikleta më pyrot ama në artiste kompletuar. Më, veç edhe kjo e në fi bëngarti, aty më konë edhe veç e djemë, unë se di a ja blenë bekimi bicikletën se. A, që të valat pështirë pak është problem, a? Valat që është përshone që shuajnë fast investimeve kove të fundit me dobanisë me të sene. Kosh bre si ja blenë, bekimi mu të pa blenë një bicikleta? Shifti! Alo, pikim! Qysh kusha saran të krajote? O pikim, qëre, po te oki, kjo, Naimi! Naimi, po thot nuk i pare me ma ble një biciklet, s'ma bire. Jo, jo, e saran, jo. Jo, Orhani, Orhani, alo ma zi, tha pikimi në cikamet as një pare si i ka rgjun banesa. Koka, koka vish po kesh. Aha, pikim? Manoli. Pa shath bit s'kesh, ha? Qëta dini që kur të Manola i mu telefonin që shtu u bo shumë nervoz me juve dreve. Nita, hej, shumë që ose hajde me bama një gjiro me bicikletë? Jo. Ani, hajde ta bëjo në ty një gjiro me biciklet, një ta. E në bërdojnë me për gërmi, besa. Ajri pastrë në gërmi s'ka kire. Ke gjelë brem, aty po ullëm dika pushoj, ma bëdhe muj më dhe me hongër diçka për shembul, a ma bret puthi. Jo, i rarë një filxan nitës që të në tokë, ting, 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 bërë. Orhan. Po, hajde fetak. A vlodhe, Orhan. Jo, jo. A bërë dhe 2 minuta me mi falj? Qëtë 2 minuta, ta falj kompleta krepin. Orhan. Së du më kanë bon vaki 2 të zeza, vishë mëse bët mave. Jo, feta që ka folje pash familjen, a në ditje nuk pështoj nër 5 zeza, bëllë që ti pështi labradorit, labinotit, që ka hjekje kjo 6 zeza, kjo mi bjen njavt. A dënë me të arrestu, që ta është arrestu? Ka se ishka jetë a borgje, vëllit rëjnë përks. Po që ka kiti se di që ka po mdo kërsi si mërzitëshëm si si... Mërzitëshëm jo po ma mirë në plasë, banesën më kanë rruf. Që e mbanes me, kush? A i mërë të qypi më kanë rëmë banesë. Qiri mërë të qypi? Fejka. Që ta erë dhe thërë flasë me ty edhe me avnin me e bodë qysh. Po, kush ta kanë rrua i loqë? Kur? Kush? Po, ata më patëvdo një banesë. Fejka me bekimin
dy dhomshe. Po? E thash, bilet e shpije ju thash të thmive, hajse po s'pëstohemi në sheher, po mac. Po, prej, katë. Sëtë vishë ku erdi farë managjari. Tha, banisa ju të është të poshtë të qenë hymje. Cila, thash, tha qaja ku ke rujtë. Po, aja vishë një dhomë është një dritore, ko, as banë një skobili. Për punë, gjamare arizia që e për mene nuk ka asë një problem, më në nga rezë dhe në mund që ka janë, për punë banesës volë me avnin, me babën temë. Për që është tjene dytë, që je mërzitë shumë të regullajë, mujë me dëgju, ha? A, Orhan, bre. Aha. E dytë atë majë ronë se e porë. Gonjë, Orhan, për shkoj. Për në letë gonjë. Valla, gonjë në shkoj. Se dhe poshë, në super mini market, tu e blejt një kalodan të vetëm kalëzëj. Qashtë, shtë, ta dishë, Orhan, që kërkun ma kese ty e mu se letë. Vërtit. Me që të durë në kabonë. Që të durë në bukër. Voja. Po, valla, patëm, si të bufonit. Këta, a ti qka? Po që ty, Orhani, po ta maran një kafe. Tronë. Qashtu? Pa pikë që qiri, edhe pa plumë, se plumë që qesë vetë. O, si të zihe, për jëmë po. Besë edhe tensioni më ka rritë. Jo, jo. Tu, bekimi, ha? Jo, e ku i thaj jo, jo. E ta polica. S'po veka sot, kush? Veka. Ha, Nita, bane një tronë, pa plumë. Saronda! Farma Saronda, këshore! Kërkur shërra! Valla për jeti shpizzi mërë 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 dangalla. Ku me të mërë? Zbëri? Saronda! A Saronda qështu kish, ha? Gonja, mos jo përzi! Ue, gonja! Jo i shol, ani me spring ka diskotekës ku ka bërë! Gone, gone, e që tashko ke bo ta mën për gjumuni, gjumuni. Si zemër, valla, gone për duke. Falem dirit, mu hare, mi m'ka ndreq. Ja, ja, po shirë, po shirë. Dhe shqyr që s'ko ka vnija se bash më vike mare me hi. Fit. A të mërë e të që përre këtë që shruina dhe nëjësen, kështë një pak qaldesni ku jenë pijet, ku jenë ushimi këtë, hajde. A mi ka në gjesë u konë gjenjetizës mi abot vetë mërë. Melihat. Me na falë besë nga ke në zonë pak zgrabim shumë Labrador, bërë diqka lujtë lujt ato. Do qa me bo, vesh në morsha bicikletën me hypë nitën, do me bo zhjiro. Asë, nuk ka po me prejt bicikletën e nitës. Se, pëse, kujna o kjo biciklet? O, pa te spedeshe, rriti, nita i ka hypë bicikletës. Jo kjo, jo bicikletës, bo, edhe zgija vdedir ka biti hypë. Tërë, me menën së shoka. Ani e arë një biciklet, kështë edhe në nuk jemë si ju, nësi e jashtet jemë jazakënshme. E mëri, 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 që pas ka feto? Ja kanë marë apartamentin, banesën. Ja kanë marë gondën, Fromësin, Gjermani. Se kohër e u bona, para thmive të i kaj. Je, o, feta, që ty nëse s'marim vesh kërgjë. Jo, mërë, s'po thamë për këta, po... Për fëmijët e mi, për mesin të shpia, bom shaki që po konë, mi dhëmë dhëmë e po më dhemë. Do të atë lutëna, mos u likë se po më vjenë mare. Jo më likë, po dhëmëla po do më mërodë zemën. Jo më likë, po me kopë krejtë. O, feta, hajtë shko se vjenë që ta zhavënia mës të qekë shto, hajtë, hajtë. Jo, po, mirë ki, gonë. Mos në harë, shkruj, feta lejtnanti, undercover, hotmail, feta, pick up. Lider e mirë djem. Mirë o, feta. Që kë? Ganja, o babë. Ma zëmë o kështë. E pas kërë e ha? Për jo, babë, po përshkonë gjumëni. Jo i shala. Ko është ajo? I në korënë. Gane?
Gane! A tia nuk njofta, më ndoha si e saranda. E, gjenë. Qysh pëspje vjenë morë rejuve dipave tipit, një kanë a gjithë, s'kesh gjenë, jemi a organizu dhe kësoj femë. Karimete, po shkona, ha? Qa po bajtoni dhe kukur? Avni, oh. Po t'halloha manet. Mësere, orhanin. Jo, jo, Ganimete, mos ki dërse nuk e rej. Qa është mësere? Ti, Ganimete, shkollirisht. Mësë mërzit, që të bërë diçka vaki, diçka që të ndodhë, ti vendër ki këtu. Herdo, kurdo, dhe vetë të mulej më mu. Ska problem. Dhe zakone, për probleme më thërët nu. Artist. Oj. Atë kom thonë artist që jo nuk duhe kur farë instalimi këtu në lokalin tim. O, burë se të boku zho. O, a zhavne. E kujta e biciklet? Oshte një të zvala. Oj, qik. Edhe teja? Jo, mëra. Hej, kuk, qësh apo të bicikletën qatë u le dhe më se prak. Ganimet! A shkoj, moj lusk! Ku? Tërë pëqërë! Hare! Hajde! Bon, bo, bo se me dujnë hongu që për rejim! Hajde! Të ndre që gjerimi! Hajde! O, më falë se të bërë! Tull, për nisëm pak ma herët edhe nalëm taj venit dhe aji që i bënë që bo, pa të një që i stilë! Po, për nisëm! Po, vjedhona, ha? Ku për nisë është e qyqja? Po vi më ta përcil tezën. Tezën e kujt? Tajmën, tonën. Kap mëre përcilën e tezët tonën të që zbirë në rojnë të alje ku i ki përcilë ato. Na em. Ka kush ja përcil tezën. Frizurën, ministrët, ministrët tur dhe Kosova, a? Kosova është e jona me imi, a? Qfar Turqia, ma? Jo, më Turqia, tur, nejse. E, ministrët paskallën benzina, a? A jo, Orhani, është një projekt që jam duke prezentuar në qeveri dhe në gjitha institucionet qëtetrore, a? E, qfar projekti? Qiklizmi, zotë javni, qiklizmi. Kam propozuar. O? Që në vend makinave, ti përdorim bicikletat për punë institucionale. O, pa. O, lumenji, nuk përkuptoj të qa po thot. O, gjerë, shiko, për shembol, Prishtina është e vogël. Qeveritarët nuk ka nevoj t'i përdorin makinat. Nga Ministria Punëve të Vranshme, derit e ndërtesa e qeverisë, shkon për një minut. Edhe ke ku ta parkosh. Po ti mund ta marrish edhe ke krahu, e? Pse, ide e mirë edhe kjo, ha? Po më stas gjatë shumë. Ky myrë të qypi nuk ishte këtu, ha? Cilin qyp kërkon ti, ha? Fekua. A jo, ka tretu, e? Shtretur, ha? Do t'ja vëne. O, no. Erda t'informoj se do t'a patis. Jo, i shala. O, s'ke që i patitja dhe i patitur është.
Ka marrë qaf, ha? He, mëre, minister. Ti me shok të tu përna merë në qaf, qdo ditë për s'ke që i bën, ha? Hajde, për shkollor, hajde, hajde, hajde! Nuk ka venë me ljatë veç, une shaci edhe tezja. Po, valla, ja, valla, labinet soj për këtë... Mëre, laboratori. Ku, ma s'ka vjetë bicikletën? Bicikletë? Që të përndojemi, ha? Po. Hajde rrugë e mbarë e përhajrë, falla Francit, ha? Mos në harro, ha? Ja. Hajde të lutem. Gane, rrugë e mbarë, mos në harro. Hajde. Shkruj. Po po anë i taj. Gane, së më gëtën gjë. Qa shtu? Që po ika në. Aha, po ika vëllaj. Hajde, titën e mirë, krejt. Titën e mirë, titën e mirë, unë e mbarë. Qa po në shtrik? Hajde që shtu të të shtatë, hajde ditë në njërë, hajde ditë në njërë, hajde, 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 hajde. Mos shajni ta, do më kesh mua, pranë sartë kesh nevoj. Ku, heq që mu bre? Qa kjo që? Përgane për mërzitna të qysh? Ti përgane për mërzitna, u për mërzitna për ty! Mësëri, mësëri, doktoresh, zjeni burë dhe ti! Sa zemra! Sa zemra me bicikletë, më startë mërzi! Sa fatazi, po do këta! Logik që fatazi! Plas sho, 6.000 euro bicikletë, ha! Hej, apo të pëta po di gjiro? Qërë dhe dhe paren për hinë. Që për ka për t'indroj nëmë, për qa s'ka bëjt, që shi. Ganimet, që ti në krytë me anë, mësë u bërë nervës t'isë. Po, mësë këshirë kësi se anë, se tu të është natëm. Spishi e të funë, bërë? Spishi e të funë i kurë. Edhe një ditë kina me dollë për qefë, kina me ushtru. Ej, përhanë, a që ombre heci më në komë? Në bile sprinti i imë Ganimet. Derin s'latin n'kom, që dhe në naimin? Se dhe naimin mëra, mëske tezja jeme, tezja ju. Edhe i këtë filat një mën n'kom e cë pëse. Qa dojnë mëra me bo, që dojnë me mitë që tu? O naim, që brebën di qka? Qa me bo mëj? Veqim fluturofshim, ato fluturofshim. Uuu, mire kitja preke këtë pullën këtu, i dalin të nakra, kjerët, edhe shkojmë. Flutërim, më fëjë. Se e ako krakje? A kamës, do të me pagu për bileta e planit, se tani shëndrohet, dalin dy stjuardesat, vezin qa po pinë. Po e pa ka bëmëre njëherë një pinë me kjeret që shbluturojshin. Shit, që farë fina për që. Po më kjo mira jo? Nuk ka mirë hitë se për vete ka ka tuta e flutërimit. Alo? Ura, Feta, feta, ku je? Fashe përta më dhe. Ha, ty e drejtu trafik. A, ti je, ty e drejtu trafik, ona. Pa që e disha, bash e disha, adhune që... Që shtu kemi nga bo, të lëvi. Pa që tu jam mëre, komit, që tu nker me naimin edhe Orhanin. Po, në kolon jam. Largë në kolon. Largë, shumë largë, po dhe t'lajmi, ha? Jo, s'ki nevoj, mi arrestu. Po pse e thërsh e nga një metë? Qysh mare pse e thërsh e, a i ka thonë, kur ki nevoj për mu, u thera. O, qërë! Titit! Titit! Hajde, gome, hajde se shku. Qka? Kom! Po, jo, këta se s'kem ku. Qu, ka pëllë që mëson... Po, vëzis. Martina? Ku Martina, Martina? Të gjerë ka pu që ja u liron dhe venin pu. Hin kërë! Fita shumë mirë bone që e kapet timonin duar tuar përshkak që po besoj që populata ka respekt ma shumë për uniformën, ta lirojnë rrugën. Qare s'kanë se i denoj i këtë.
Ajde, o feta, nisu tash, preke pullën, që t'ja kratë, flutërim. Vek, pak se ja, përse që t'i përmën se në rrugë? Ani, a të lëshojmë atë sirën në policisë? Se a kje, që s'po të regon? Po s'ka më feta, nuk kom veç në qiqim ka një metën në altë mikë edhe në të kamë, që ashtu uj, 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 uj. Ti më s'ofendo se të restoj pa një, pa dy. Feta, sens jetë i bo, hajde më relivrit pak, hajde. Bret bregonet, visht të jetë shkoll që kjo kolion, unë për 2 dakika kom e të sutin me. Dokumentat! Bredos këni vrija. Kukoqe, halo jetu nga për cila? Si minza mas mundit. A do të se me bicikleton? Mire, ka djali valaj me biciklet përbirojmë. Spostu! Dokumentet e bicikletës. Ha, edhe ndime në parë, edhe gushe. Qësi, qësi. Dokumentet. O, feta, pasha, thëmi, pasha, thëmi, nuk o me mu bicikleta ashtë e ditës, së është ditë. Mi, ku e ki kapele mbrojse? Kapele? Po, qëfar kapele, ku ka kapele që janë zënë krytë? Ti, o, feta. Adiska, këtëtor. Qëtëtor? Konfiskohet bicikleta. Konfiskohet. Arsyja është pëse s'ki dokumentet dhe s'ki kapele mbrojse. Jo, dëne, shta qene. Gome, gjuju. Dhe të me bicikleta, dhe me shkua dhe me me qitu. Shkune. Hajde. U, kom i mërë qanta. O, ti qoj me post e gari me. Shkujna, hajde, se s'o problem veç pjesë të ti këni me. Se nuk e në që për shpjesë. Me, me, hajde, hajde rruga morë. E, hajde, inshallah, po më rrini me bicikl. E, thë një kohën, ha? Ti, ti! Miru papshim, miru papshim. Kimë më këthy a pet? Është prodhuar në partneritet me zyrën ndërlidhëse të Komisionit Evropian.